L'Ignorance, një romancë e shkruar nga Milan Kundera, e përkthyer dhe në gjuhën shqipe dhe është botuar me titullin e përshtatur me originalin Mosdija. Milan Kundera ja besoi edhe përkthimin e kësaj vepre Mirela Kumbaros, e cila mban postin e ministres së kulturës. Mosdija është një rrëfim artistik I historisë së dy të dashuruarve nga Çekoslovakia, të cilët emigrojnë në Evropë për të shpëtuar për ndjekjes politike. Është një rrëfim që rrok gjithë vendet postkomuniste. Vetë Kundera ka dashur të krijojë këtë individin evropian, një njerëz që do të largohet nga vendi I vet, për të gjetur liri, për të emancipuar, për të kërkuar dhe për të shijuar mirëqenie ekonomike, sociale e tjerë, do të largohet dhe humajtësohet shkëput lidhjet me të shkuarën. Novela është një himn I nostalgjisë, një emocion shumë I fortë njerëzor. Një lexues gjen këtu mosdihen, harresën, kujtesën, po themi mallin e munguar, heshtjen. Këtu ka një heshtje dhe ka një mungesë e cila edhe pse do të mbushet, nuk arrin të mbushet. Milan Kundera e sjell mitin e Odises si mitin dhe epopen e themelimit të nostalgjisë në letërsinë shqiptare, por thot në kohët moderne, nëse mund të flasim për epopen e Odises, a është e mundur, a mund të rrokim epopen e kthimit të Odises? Kjo është një pikpyetje dhe gati një mosdije. Kjo është një pikë pyetje së cilës edhe autori vet nuk e kthen përgjigje, e lën në një dilemë, e lën në mosdije, në një harresë. Mosdija është një novelë që ngjan me historitë e emigracionit shqiptar. Një lexues mund të gjejë një histori familjare në këtë libër, një lexues mund të gjejë një histori të përjetuar dhe të jetuar, sepse historia e emigrimit të Shqipërisë është pothuajse çarek shekullore dhe ne këtë histori që flet Milan Kundera dhe që rrëfen këtu I kemi minimalisht e kemi të dëgjuara. Një lexues tjetër mund të gjejë një prerje filozofike mes historisë, përjetimit individual dhe autobiografik të autorit dhe një histori të rrëfyer, por një lexues tjetër mund të gjejë një breng të madh dhe një mallëngjim. Milan Kundera është një shkrimtar shumë I njohur I letërsisë botërore, një emigrant nga Çekia që u vendos në Francë në vitet 70.